6 MHz. Kjo është Radio Nacional. Radio Nacional 93.6 MHz. 93.6 MHz. Publicitet për reklama. Laze Group ju sjell autoshkollën Laze, zgjedhjen e duhur për të gjithë ata që duan të pajisen me leje drejtimi. Me mbi 20 vite eksperiencë, autoshkolla Laze, pjesë e Laze Group, ofron kurse profesionale për të gjitha kategoritë e patentës, si dhe për CAP dhe DAP. Mësimi zhvillohet nga inxhinierë dhe instruktorë të kualifikuar që ju përgatisin në mënyrë profesionale në teori dhe praktikë, sipas standardeve të Laze Group. Praktika realizohet me mjete moderne, komode dhe të sigurta në disa pika në Tiranë. 21 dhjetori, Unaza e Re, Selvia, stacioni i trenit, Fresku, Pallatet Çabej, Te katër shtatat, Komuna e Parisit dhe Parlamenti. Regjistrohuni tani, telefononi në numrin 069 20 52 583. Instagram Autoshkolla Poshtë Laze dhe Facebook Autoshkolla Laze. Autoshkolla Laze, pjesë e Laze Group, profesionalizëm për siguri në çdo hap të rrugës tuaj. Argjenderi Lata, bukuria nis nga stolitë tuaja, sidomos kur ata shkëlqejnë dhe ju bëjnë magjepsëse. Ndërsa stolitë e bukura dhe të veçanta nisin nga Argjendari Lata, ku ju ofron stoli floriri, argjendi me modelet më të fundit në treg e me cilësinë më të mirë. Riparime, shkrime me personalizime, portrete, këmbime dhe shitblerje të floririt dhe të argjendit. Bëjeni të lumtur veten tuaj dhe njerëzit tuaj të dashur duke bërë dhuratën ideale tek Argjendari Lata. Na kontaktoni në rrjetet tona sociale Facebook, Instagram dhe TikTok Argjendari Lata ose kontaktoni në 068 60 66 655. Na gjeni tek Bulevardi Blu Kamëz. Shkëlqe me Argjendari Lata. Ju mirëpresim. Turi Autogaz Systems. Turi Autogaz Systems me stafin e specializuar ju ofron montime impiantesh gazi për makina benzine 100% me gaz, me cilësi, siguri dhe garanci nga 2 deri në 5 vjet. Turi Autogaz System ofron marka të ndryshme impiantesh gazi si Stag, Prince, Atiker 100% me gaz. Për çdo lloj makine benzini full injeksion, FSI, TSI, TFSI, CGI e tjerë. Turi Autogaz Systems mundëson elektro-auto gjenerike dhe motorike për makinën tuaj. Na kontaktoni në numrat 069 69 62 671 ose 068 27 53 570. Gjithashtu na gjeni edhe në Instagram Turi Vizë Autogaz Vizë Albania. Adresa na gjeni në Kashar, sa kalon Top Channel 150 metra majtas. Turi Autogaz Systems, aty ku garancia e impianteve Prince njihet në gjithë botën. Ju mirëpresim. Ndarjet të tualetit me HPL janë zgjidhja më inovative për kapanone, qendra tregtare, magazina, shkolla, pishina e shumë të tjera. Panelet me trashësi 4, 8, 10 dhe 12 mm do t'i gjeni vetëm në KAX. Rezistente ndaj lagështirës me dimensione me ngjyra sipas kërkesës tuaj dhe gjithashtu të gjithë aksesorët e nevojshëm inox që ju duhen për të kompletuar ndarjet e tualeteve. Skuadra e KAX-it ju ofron montimin e kabinave dhe të ndarjeve të tualetit në të gjitha qytetet e Shqipërisë dhe jashtë saj. Për më shumë informacione dhe çmime përkatëse na kontaktoni në numrin 068 20 55 837. Ke një biznes, reklamoje në Radio Nacional 93.6 FM, radio që dëgjohet në çdo qytet të Shqipërisë. Fito klientë të rinj dhe bëhu pjesë e zërit që sjell fitime. Telefono tani në numrin 067 53 32 700 ose na kontakto në email marketing@radionacional.al. Radio Nacional, zëri i biznesit shqiptar. Po kërkoni dritare cilësore që të transformojnë ambientin tuaj? Tubi.al. Ne ofrojmë profile dritaresh dhe dyersh PVC të brendit më cilësor gjerman, Trokal, si dhe sisteme aksesorësh me kualitet të lartë të markës Reze. Dritaret tuaja meritojnë produktet tona, ku raporti çmim-cilësi është i pakrahasueshëm. Kontakto direkt në 06 88 22 44 22 dhe le të hapim një dritare të re bashkëpunimi. Cubi.al. Kjo është dritarja ime. Oj lume lume kush të rriti Ty o syni si e marr Ma don zemra, ma don shpirti Veç me t'pas njerë më i qarë Oj lume lume kush të rriti Ty o syni si e marr Ma don zemra, ma don shpirti Veç me t'pas njerë më i qarë Por e thjesht me e dit Kush ka lind e kush ka rrit Djetë vërbo nga syt Nuk ka pasur ty të dyt Prezanto me none bab Thjesht ta di kush e lindi diellin Ti takoj ta besoj Se për mu kera nga qielli Ma bukur se syni ka dhe ty ka majt Sot ti me hajde ka do shkon ti bona bi Ti e drit ti e dashni Je ma nise si riviera Më e veçanta nga të tjera Gjili bars ju i Valbonës Salla qumë që nësaj nonës Oj lume lume kush të rriti Ty o syni si e marr Ma don zemra, ma don shpirti Veç me t'pas njerë më i gjanë Oj lume lume kush të rriti Ty o syni si e marr Ma don zemra, ma don shpirti Veç me t'pas njerë më i gjanë. Dhe shkë kishe laçi, do lutem e do lutem M'japi zoti qelsin, zemrën e saj të futem. Misioni pa mundu, po do lutem dhe sa t'futem Vetëm 5 minuta, mi e po zot të lutem. Ato 5 minuta, unë do jem Stallone Unë do jem Trumpi, do jem Al Capone. Ato janë minuta, hyjnore dhe intime I gjithë universi do jetë në dorën time. Oj lume lume kush të rriti Ty o syni si e marr Ma don zemra, ma don shpirti Veç me t'pas njerë më i gjanë Oj lume lume kush të rriti Ty o syni si e marr Ma don zemra, ma don shpirti Veç me t'pas njerë më i gjanë. Kur ti shoh sy të zi, e di zoti është i madh Prap sa rri unë të kuptoj kush të rriti vallë Oj lume lume kush të rriti Ty o syni si e marr Ma don zemra, ma don shpirti Veç me t'pas njerë më i gjanë. Qendra për Informim e Kosovës në bazë të dëshmitarëve njofton se dy nga tetë të vrarit janë Hakif Zinullahu, 34 vjeç nga fshati Vadovci i Podujevës dhe Zahir Pajaziti nga fshati Turiqici po kësaj komune. Kur vdes trimi për liri Nuk ka lot as mërzim Zemra ka veç krenari Lavdi, Hakif lavdi. E ka lind Kosova një djalë Gjithmonë vesh tuj kesh. Zemrën malve pra jo fjalë Matrimin mes nesh. Hakifi me shok Pushka e pare liris. Me zot për para për këtë tokë Luftën e ka nis. Ball për ball s'guzun me i nal Korbat shpirt të zi. Vesh pas shpine i kanë dal Me i vran pa besim. Kur vdes trimi për liri Nuk ka lot as mërzim Zemra ka vesh krenari Lavdi, Hakif lavdi. Kur vdes trimi për liri Nuk ka lot as mërzim.